Ach, ist das schön. Fantastisch. Ja, die Musik ist super. Me siguri që nga zhurmat, nga borit e makinave, nga zilit e bicikletave, e kuptuat se kjo situatë zhvillohet në një rrugë ose në ndonjë shesh. Një muzikant i bie kitares dhe kalimtar të rastit ndalojnë, vën veshin, disa bëjnë dhe komente për muzikën. Le ta dëgjojmë sërish këtë situatë. U kushtoni vëmendje fjalëve. Detyra juaj është të kuptoni se çfarë thonë tri kalimtarët për muzikën. Ach, ist das schön. Fantastisch. Ja, die Musik ist super. Tri kalimtarët entuziazmohen nga muzika. Gruaja e parë thot: "Ua, sa bukur." Ach, ist das schön. Gruaja e dytë thret: "Fantastike." Fantastisch. Me ta bashkohet edhe një djalosh i cili thot: "Po, muzika është e shkëlqyer." Ja, die Musik ist super. Për mbajtjen e fjalëve të kalimtarëve, ju ndoshta e kuptuat sepse u ndihmuat edhe nga një fakt tjetër. Tri fjalë që thon ata tingëllojnë ngjashëm me fjalë të gjuhëve të tjera, si për shembull me fjalë të shqipes, të anglishtes ose të frëngjishtes që ju i njihni. Këto janë fjalët: fantastisch, fantastike; muzik, muzik; dhe zupa, e shkëlqyer. Fantastisch. Ja, die Musik ist super. Pra, fjalët ndërkombëtare mund t'ju ndihmojnë të kuptoni një situatë në gjuhën gjermane, njësoj si ju ndihmuan zhurmat e rrugës në situatën e mëparshme. Kushtojeni vëmendje të veçantë këtyre fjalëve në situatën e vazhdim. Përfituroni edhe një herë situatën. Një muzikant i bie në rrugë kitares. Një njeri vjen tek tri kalimtarët dhe i drejtohet djaloshit. Detyra juaj është të përqendroheni në përmbajtjen e situatës në vazhdim. Hast du mal eine Zigarette für mich? Was willst du? Hast du mal eine Zigarette für mich? Ja, hier. Në këtë situatë, njëri kërkon një cigare. A u atëroj që vëmëndjen fjala ndërkomtare cigarette, cigare? Hast du mal eine Zigarette für mich? Në qytetet gjermane, ashtu si edhe në qytetet e vendeve të tjera të botës, ka vende të caktuara ku mblidhen të rinjt, ku ata kalojnë kohën, ka vende të preferuara nga muzikantët e rrugëve, etj. Në këto vende rrinë edhe të rinjt të cilët kanë fare pak para ose nuk kanë fare. Ata kërkojnë kalimtarve para ose cigare. Prandaj dhe djaloshi në situatën që sapo dëgjuat nuk çuditet që i kërkojnë një cigare. Ai vetëm se nuk ka dëgjuar mirë dhe prandaj pyet: "Çfarë kërkon?" Was willst du? I riu e përsërit pyetjen. Hast du mal eine Zigarette für mich? Dialogu midis Martinit, njërit prej tri kalimtarve që po dëgjonin muzikën, dhe Stefanit, të riu që kërkon cigare, nuk ka përfunduar. Përqëndroni mirë dhe dëgjoni si vazhdon biseda. Detyra juaj këtë herë është të gjeni se çfarë mund të kërkonte tjetër Stefani. Hast du auch Feuer für mich? Feuer? Nein, habe ich nicht. Warten Sie, ich habe Feuer. Danke. Kur do të pish cigare, të duhet edhe shkrepsja. Dhe ndoshta këtë e morët me mend edhe ju, ndonse nuk e kuptuat fjalën shkrepse, së cilës në këtë rast i përgjigjet në gjermanisht fjala Feuer. Hast du auch Feuer für mich? Por Martini nuk ka qejf të kërkoj tani dhe shkrepse. Prandaj ai thot: Shkrepse?
Jo, nuk kam. Feuer? Nein, hab ich nicht. Por një bur i moshuar dhe i sjellshëm ka shkrepse. Ai thot: Prisni, kam un shkrepse. Warten Sie, ich habe Feuer. Stefani falenderon. Danke.